Në orët e para të mëngjesit, Inspektorati Ndërtimor Urbanistik Kombëtar ka filluar prishjen e një objekti në urën Vajgurore. Inu ku njofton se objekti është në pronësi të Syriaur Mënaj, kryebashkiake urës Vajgurore dhe daja e ministrit Veliaj. Ndërsa ky i fundit së bashku me avokatin Sami Velçani, deklarojnë se ndërtesa para fabrikat 1+1 me destinacion hotel, shtrihet në një sipërfaqe rreth 400 metër katror dhe është në pronësi të zonjës Kristina Urmënaj, e cila është bashkëshortja e dajës ministrit Veliaj, i cili ka ndëruar jetë prej 3 vitesh. Avokati Velçani e cilëson të jashtëlishëm dhe të padrejtë vendimin e marrë për prishjen e këtij objekti, pasi sipas tij ai është i pajisur me të gjitha dokumentet e nevojshme, të cilat janë kontrolluar disa herë nga Inspektorati Ndërtimor Urbanistik Kombëtar. Gjithashtu avokati mbrojtës thotë se do të denoncojë Inukun dhe do të kërkojë dëmshpërblim për prishjen e kundralishme. Gjykatë në shkallës parë Beraz, me vendimin 12/26, datë 03/11/2011, është rrëzuar kërkesa e paditësve dhe leja është konsideruar e ligjshme. Ky vendim është kontrolluar nga Inukuvet, po kjo prishje është e paligjshme. E nënsituar. Ndërsa sipas Inuk, ky objekt është i paligjshëm. Në bazë të vendimit të formës së prerë të gjykatës së apelit në Vlorë numër 832, datë 4/10/2011, rezulton se leja ndërtimit e miratuar në nëntor 2009 nga KRT e Bashkisë Urës Vajgurore është një akt i nxjerrë në kundërshtim me ligjin. Rrjedhimisht ky akt shfuqizohet.